Rock politik, kështu titullohet rubrika jon. Dhe në studio është ulur këtu me ne Frog Cupi, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm, faleminderit. E ke parë të parë në radio? Jo. Jo. Edhe këtu, këtu në këtë radio kam ardhur, jo në radio të tjera. Dje ishte në mëngjes. Po pse, Sano, po pse na gënjejnë edhe? Ka qenë prova në Sipri. Radio, than. Ka qenë prova. Ke qenë personazh shumë aktiv në gjithë analizat politike të këtyre kohëve. Faleminderit. Ditëve, orëve të fundit. Por, por edhe gjithë ata që po na ndjekin do thonë që pra Froku. Por unë mendoj që ne jemi ndryshe sepse emisioni është ndryshe. U kënaq me ne, që kur hyri u kënaq. Do kesh shumë pak, do kesh shumë pak pyetje politike? Do kesh pyetje politike, po jo shumë. Je lodhur me këto. Kështu që pyetja e parë nuk është fare politike. Si ke bindet e tua, ti majtës apo djathtës? Bindet e mia për të vërtetën, kjo mund të jetë pyetja në përgjigje më serioze, bindet e mia janë konservatore. Konservatore. Mund ta shpjegosh më shumë për atë? Po, atëherë djathtizmin si një ideologji, si një filozofi, si një nuk do doja ta lija kaq globale dhe kaq të pa domethënë ajrore, siç e thon. Më vjen keq, unë e di pak a shumë për gatësitë tuaja, më larg po. Ne kur i krijuam të djathëm në Shqipëri, e krijuam pa pasur shumë idera se që ishte e djatha, që ishte e majta, etj, etj. Tek e djatha, dhe të djathën e krijuam si thes, ku futëm brenda revolucioni, plot gjëra, që ishin, kishte dhe konservatorizëm, kishte djathtizëm ekstrem, kishte sjelljet pa denjë, kishte raporti jo drejta me ligjin, kishte koncept jo të sakt për republikën, kishte një lloj dashurie, po e them, të pasakt për mbretërinë. Të gjitha ne këto i futëm në tesin e të djathës. E të djathës. E për atë arsye djatha kanë përshtypën, plus arsye të tjera. Edhe për atë arsye djatha nuk mbajti dot shumë. Po duhet të jetë një parti konservatore në Shqipëri? Si mendon? Shiko, mund mos quhet partia konservatore, Mendim. Po duhet të quhet. Po duhet quhet. Edhe duhet quhet, por edhe sikur mos jetë konservatore, bolçet të ketë një program dhe një ide konservatore. Ne kemi në traditën tonë kemi pasur parti konservatore, kemi pasur partit më të, si be thëm, më me influenca në klasat aristokratike, në klasat me pasuri të fituara në kohë. Kemi pasur, për shembull, jezuitët katolikë dhe filozofët katolikë, jo plus musliman, të cilët ishin në të njëjtën hulli filozofike, ishin konservatorë. Ishin konservatorë dhe kishin qëndrime konservatore. Ok, që mos largohemi kaq shumë nga kjo se do është bisedë komplet. Dakor, po më që më pyet. Si mendon, do ta japi Meta Doreqën? Nuk besoj, ai kishte po të kishte për ta dhënë, kishte do ta ipte sot. Do ta ipte sot, nuk besoj se do të jap Doreqën sepse Meta nuk do ta krijojë edhe këtë lehtësi të fundit për politikën. Po të ipte Doreqën, do thotë e lehtëson politikën për të marrë me një çështje në parlament. Sa vjetin mbetet aty? Dhe një vit? Dhe një vit, dhe një vit. Po Basha si mendon për Bashën, do jap Doreqën? Nuk e besoj as për Bashën, besoj se do të përdor argumentin se unë e kam rritur partinë, është rritur partia. Po, me rritën numër votuesve, praktikisht është rritur. Është rritur, po. Po. Ç'është kjo rritje, pastaj është një problem tjetër. Kjo është çështja e parë. E dyta, Basha për të thënë të vërtetën nuk ka garuar kur. Do të thënë, as ka ardhur me garë, as nuk ikën me garë. Nëse si s'ka garuar kur, do të thonë që s'ka qenë kur i afërt garuar apo s'ka garuar. Nuk është vënë pozita, nuk mund ta konsiderohet paaft. Nuk është vënë pozita për të bërë garë. Për të bërë garë. Mendoni se kjo është realisht një marrëveshje e fshehtë për të shkrir LSI-n, sepse pak a shumë në këndvështrimin e të gjithëve kështu. Sigurisht pra, për zgjedhjet e fundit. Duke qenë se sipas mendimit tuaj nuk është se ka garuar ose nuk ishte kjo një garë e Bashës. E kishin përgjithësi, fokun duhet ta për gjithë etapat e pikërisht. Ne përqendrohemi tek aktualja tani. Pyetja është interesante, domethënë a ishte një plan i përbashkët. Në fakt, në vitin 2017, partia Lëvizja Socialiste për Integrim ishte perceptuar si një parti bezdisëse për të dy krahët. I kishte bezdisur në kuptimin e... Por që i ka dhënë avantazh të dyja krahëve.
kur kam pasur nevojë për pikërisht bezdia për këtë që është gjithmonë ajo që vendos që të bërt për qeveria. Ajo edhe ndërkohë kur ka hyrë në qeveri ka qenë pjesa më e korruptuar e asaj qeverie. Për shembull te Partia Demokratike, korrupsioni që mbahet mend në atë parti ose në atë kahje është lësisë. Korrupsioni në Partinë Socialiste përgjithsisht është në qeverisjen socialiste është i lësisë. Kështu që erdhi një moment kur u morën vesh dhe një nga pikat që janë marrë vesh atëherë ka qenë që kjo parti po na bezdis shumë. Por pastaj rrjedha solli të tjera gjëra vetë lëvizja socialiste. Shikoj, ishte një problem shumë cilin unë e besoj që gabimin më të madh që bëri Ilir Meta është që shkoi në presidencë. Në presidencë. Pa padyshim, ai kur e kuptoi, prandaj ishte nervoz politikisht sepse kur kuptoi që ishte pa mbështetje, kur që i kishte ikur partia e tij, atëherë ai doli nga presidenca dhe u vrapoi te partia. Ai mbeti pa mbështetje politike. Po pse thon që partia është e tij në fakt, Mona është thjesht një menaxhere e partisë. Shiko, po të kishte qen Mona, si më thon vetvetja në parti këto kohë të fundit, partia do ishte pak më mirë. Por nuk e ka lënë Iliri. S'e ka lënë kurrë. Është e vërtetë. S'e ka lënë kurrë. Jo. Mirë, ky është mendimi im. Është e sigurt. Do bën kam një pyetje shumë interesante ndryshe. Në përgjithësi analistët që janë politikë domos, kanë një perceptim popull që ore çfarë bëjnë këta njerëz? Se dalin televizor vetëm flasin. Për shembull, kam një pyetje për ty, gatuan ti ditë gatuash? Unë nuk ditë gatuaj për fat keq. Fare. Gatuan vetëm. Ti vetëm pret të të gatuajnë. Ose pret të gatuajnë ose zbres në restorant ose ripa ngrënë. Si është më mirë, të merresh me analizën e politikës apo me analizën e femrave? Të shkruash, të krijosh femrash? Një sekond. Jo, të krijosh për po, to. Domethënë të harxhosh kohën tënde duke u marrë me analizat e telenovelave politike apo të shkruash për një femër? Shiko, nuk ka gjë më të bukur në botë sesa në jetë, sesa është fjalë se sa marrëdhënia njerëzore. Sigurisht u nisa nga debati i dieshëm që pati një përplasje midis jush dhe Ergysit dhe domethënë ajo që mua e pavarësisht se ishte një akuzë shumë e rëndë kur ndrejt jush, shumë ofenduese, më pëlqeu pjesa e krimtarisë, domethënë e përkushtimit ndaj femrës. E vlerësova, unë e mora shumë pozitivisht këtë pjesë. Ai tha që ti krijo vetëm për femrat? Jo, si? Poshtë fustanit të femrës ti krijon diçka e tillë. Ke fantazi. Ke fantazi. Të gjithë kemi fantazi poshtë fustanit. Po më lart ta mbaroj edhe një pyetje se ke nevojë të më ndërpresësh. Okej. Jo, ai u gjen pyeta pastaj, i thash vërtet këto gjëra që më thënë. Më pëlqeu, më eksitoi. Pas bisedës në studio unë pyeta, hajde pak tu Elgjys, i thash vërtet tani jashtë kamerave. Ti beson ato që më the, i ketë menduara? Mm-hmm. Se po ti kishtë të menduara, do më pëlqente më shumë. Se fakt ishte një lloj qetësie shumë të madhe kur po i po ai po. Sepse gjëja më e bukur nuk vret fundja fundit, krijon. I thash vërtet i ke ashtu. Ai nuk më tha se i kam prej vërtet, por megjithatë po marrim thelbin. Yes. Se të vërteta në kuptimin e të vërtetës bruto, si më thënë, krud, po të vërtetës artistike. Artistike, eksakt. Dhe nuk më tha që i kisha, se po të kisha të menduara ose të do të vazhdonte prapë me argumentin e tij. Do të vazhdonte, do më thoshte dhe do më pëlqente. Ti ke ngritur vlerat. Po si është pyetja? Kjo pyetje, shikoj, ai të merresh me marrëdhënien e njerëzore, sidomos të merresh me femrën në kuptimin jo banal. Jo, sigurisht ashtu si thonë. Po të merresh me botën e femrës është gjë më e bukur se ka bota. Jo. Femra ka një botë të gjerë, sidomos në raportet e mira me si më thënë partnerin me meshkujt me mashkull edhe me femrat no, shiko, nuk e ka krijuar Zoti për t'u adhuruar, sigurisht Zoti e ka krijuar femrën, si më thënë, kjo është e imja, është e filozofëve që kam lexuar, po femrën e ka krijuar sipas shëmbulltyrës perëndisë dhe është gjithkund, do të thënë, shoqëria maskuliste, mm-hmm, shoqëria politike etj. Siç e keni vënë re, edhe e përndjekin dhe ndjekin femrën. Mm-hmm. Sepse është perëndia që ndjekin, është shëmbulltyra, është ajri, figura. Ajo do mbesi prap fuqia në botë, kështu mendon ti? Gjithë çdo gjë rrotullohet rreth femrës. Ka çdo kush. Mund të them se ka dy pole. Një pjesë e ashpër e shoqërisë vërtitet rreth burrave sigurisht, por pastaj e tër vorbulla përmbledh burrat dhe femrat rreth
delikatesës femërore. Po të mos ishte delikatesa femërore. Kur disa e shumë tu do ishe bot. Çfarë do të ishe? Po ajo që tha, kjo e dhe fragmenti kjo e fustanit. E fustanit. Më kujtoi vërtet çon moment, më kujtoi profesorin tim të estetikës. Unë kam studiuar edhe jurisprudencë, mm-hmm. edhe filozofi dhe gazetari. Profesori imi estetikës ka qenë Elfreduqi. Dhe ka qenë një estet vërtet shumë i mirë. Dhe në argumentat e tij në raport në raport me estetikën, me objektet, me femrën dhe mashkullin, edhe na thoshte, shikoni një vajzë në plazh dhe shikojeni në qytet. Nëse në plazh dikush një vajzë vjen me fustan, të gjithë do ta ndiqni me sy. Ndërsa nëse një rrugë është teoria e vajzë, prandaj na thoshte, nëse një vajzë vjen me rroba plazhin para pallatit të kulturës, nuk tërheq vëmendje. Tërheq vëmendje. Po në sens të kundërt, janë të gjithë të veshur. Kështu që mbase në këtë sens e keni kuptuar edhe ju atë. Jo, unë s'kuptova asgjë nga kjo. Po pjesa e krevatit, se këtë se kuptova. Dhe kjo më acaroi për shembull, që i hyn të tjerëve në krevat. Domethën, ishte ideja që i shkon kaq shumë për mendim, mor vesun. Mfal. Shiko, pse ka njerëz që kanë dhe mungesa, kanë dhe deficienca. Për shembull, që të shkosh në krevat, të shkojnë meshkujt në krevat me femra. I hyn të tjerëve femrën, në krevat. Me femrën është normale. Është normale, po. Tani ka dhe meshkujt që shkojnë me në krevat me meshkuj. Me meshkuj. E ndoshta kjo është çudia. Jo, i hyn të tjerëve në krevat në sensin që sigur kuptova sigur ja merr gruan ose ja merr personin në femrës, ëh? Ndërhyn në punë të tjerëve si ide. Ndërhyn në punë të tjerëve. Kjo me këtë ide, ndërhyn. Pas ka pasur çdo gjë erotike, domethënë. Ai e ka pasur edhe politikën e trajton si erotik. Dgjoj, ai ju i ndërhyri këtë dhe ai. Faleminderit profesor Salsano, po pyes profesorin këtë nga ana tjetër. Hobi përveç politikës. Ke ndonjë kështu? Ah, kam, të them drejtën, kam shumë hobe. Po një që evidentohet. Hobi im është natyra. Natyra. Po dua të shkoj shumë në natyrë. Këto thosht hobi, malin, sidomos të shkoj të eci. Të ecësh, ha? E praktikon ecjen apo? Po patjetër. Shkon në mal, ha? Shkoj në mal, po çdo ditë unë të paktën eci ose vrapoj 10 kilometra. Dukesh fakti e vital kështu si fizik. Po, jo, po. Po fobi, ke fobi? Fobi kam pasur. E tani si kema? E, po sigurisht kam fobi, se pa fobi nuk mund të... Fobi njërëzo, po ke fobi nga në njeri për shumë? Fobi, jo, njërëz nuk kam... Budolejt kam fobi. Edhe unë i kam, lartësit. Budolejt i kam fobi. Edhe unë i kam zonë dhe lartësit, atë kam. E shë madhe fa. Lartësit, njërëzit. Ta një jatë i ka kaluat, iku në mendoja. Dhe jeton për... Unë vërtet kam frikë sepse e di pse kam frikë që mos më ndodh në një herë që të mos kem frikë. Se po të mos kesh frikë, nuk di të mbrohesh, nuk di të luash. Ah, ti ke frikë që në një moment mund të s'ka frikë. Që s'kam frikë. Kjo është e tmesh. Edhe ti të ndodh. Për shembull, unë hyj në makinë dhe kam frikë. Në moment që s'kam frikë, të ndodhin një gjë e keqe. Ku e kam frikën? Sa e vuan ti një debat televiziv që bën? Për shembull, po marrim këtë rastin, disa raste e fundit. Me Gritën ke pasi debatë. Sa e vuan kur largohesh nga studio? E buaj aq shumë, të them vërtetën, se unë nuk jam njeriu i debateve. Se duhet të shiftohet si natyrë dhe i kalon. Unë jam njeriu, mendoj vetën, njeriu i meditimit, njeriu i refleksionit, edhe unë flas më shumë me vete. Flas shumë pak në publik. Publik ose me miq, çfarë më miq shumë pak. Por ju them një gjë, shumë sinqertë, shumë prej. Kur dal nga emisionet, më duket se duhet shkoj urgjentisht lahem në dush. Dhe më njëherë shkoj në dush, se më duket sikur jam bër pis. Dhe vërtet ndjehem pis, ndjehem me pluhur, ndjehem pislëk. Dhe vetëm pasi bëj dushin e me mbrëmjes, më duket sikur shlirova sipër. Diçka nga këto. Interesante kjo. Ragongu, pas pak publicitet do kemi do vazhdojmë intervistën ton i dashur Frok me disa pyetje shumë interesante edhe nga politika. Mirë, vetëm pas pak tani këtë e mbyll Paloma se mbyll shumë gjë shumë. Jo, ke folur kaj shumë se s'ka më kohë. Unë kam folur shumë. Jo, tani në fund fare. Ase po më thon mua që kam folur shumë. Mbyllje, po rafon. Filloi konflikti interesi vetëm pas pak këtu në Top Albania Radio. Ja, shikoj.
Ja pa, u rikthyem mbas kësaj këngë të Leonard Cohen, që në fakt e kishte, domethënë është një nga këngët e këngëtarëve të parapëlqyer të Frokut, po dhe i imi se unë jam afër moshës Frokut, kështu që nuk është shumë i qetë. Si më vogël. End of Love, kam një kujtim shumë bukur me Leonard Cohen kur është martuar me Monica. Ajo është dhe ishte një ndër perlat që ata e kishin zgjedhur për të kërcyer bashk dhe në vend që të shijoja këngën qaja se po mikte motrat e burri. Mirë, mirë kthyer. Më pëlqen sepse ajo qetësia jote Frok, se ky emision është shumë i zhurmshëm shumë fakt. Është hera parë që është kaq i qetë. Kjo rubrikë e emisionit. Mos e kam prishur emisionin. Jo, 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 prandaj më ndryshën. S'më lë mua të bëj me nerva ti prandaj. Në mënyrë kategorike. Ndryshe. Ndryshe. Ska. Po mos e kishë lëm Berisha PD-n. Ti je akoma kryetar. Si mendon do ishte në qeveri? Domethën këto zgjedhjet e fundit, mund të kishte fituar me Berishën kryetar PD-ja. Sa të ndo ti do të jesh drejtuesi i emisioneve të vërteta të mendimit në televizion. Dhe të bësh këto pyetje, se këto janë pyetjet e vërteta për një politik. Sigurisht, edhe sot e kësaj dite ka njerëz në PD që thon tiki lulit vi Berisha. Sigurt ishte Berisha do ishte kështu, sigurt ishte me Berisha do ishte ashtu. Se dhe Rama tha, lideri i vërtet është Berisha në PD, jo Luli. Ashtu, kjo është një, është vërtet. Kjo është një, konstatim i saktë. Por shikoj, Partia Demokratike ka një problem shumë të madh. Nuk pranon largimin e kohës, ikjen e kohës. Domethënë, dy gjëra ikin e nuk vinë. Domethënë, nuk pranon që po ikën koha apo që ka ikur koha. I ka ikur koha. Skaduar. A kuptova. Ndoshta janë liderët ato të cilët po e menaxhojnë keq. Po lider, shiko, politika është lider, nuk është masë. Përfaqësuesi i PD-së. Lideri është politika, po. Ai e bën atë që është njëshi. Ne na ka lënë komunizmi, na ka lënë një pikpamje të tmerrshme për politikën. Na ka lënë pikpamjen që s'duhet të ikin kur dhe individi s'është individ, ne masë. Në kohën kur i dorëzohesh masës, nuk ke gjë në politikë, nuk bën dot politikë. Edhe kthehemi tek Partia Demokratike, domethënë nëse kjo Partia Demokratike është kështu si është sot. Është produkt i Berishës, nuk është produkt i Bashës. Kështu si është sot, po patjetër. Domethënë prej 30 vjetësh Berisha e ka gatuar, e ka gatuar, e ka bërë, për mua e ka gatuar keq dhe për mua është momenti më i tani që nuk po shijon dot asnjëri atë. Atë lloj gatimi, por Berisha është një iluzion sikur nuk është aty në partinë. Gjithçka është bëhet për është ai. Është ai. Okej, tani si mendon ti çfarë do ndodhi me LSI-n si parti? LSI-ja sa opinioni ke? LSI-ja mori 4 mandate. 4 mandate. Që do të thotë se në zgjedhjet e tjera është me 0 mandate. Tani bëjmë dhe pak kështu. Si është me 0 mandate zgjedhjet e tjera? Zgjedhjet e tjera sigurisht nuk fiton. Nuk fiton gjë. Tani bëjmë pak edhe kështu konspiracion. Teori konspirative. Teori konspirative politike. Po. Unë di pak të nga burimet jo zyrtare. Jo të pabesueshme, po jo zyrtare, se një ose dy nga këta kanë deputet, do të largohen në grupet tjera. Në grupet tjera parlamentare. Kështu do mbetet edhe grup parlamentar nuk do të ketë. Nuk do bëj dot. E ky është problemi se LSI është një produkt jo i hapësirës politike, do të thonë, nëse të dyja partitë ose në një tjetër gjen një hapësirë ku është bosh në politikë dhe hyn te Z vendin në këtë hapësirë. Ky është pa një hapësirë për lëvizjen për integrim, ka lindur çfarë do thotë, ti integrohesh. Cila nga partitë të tjera nuk punon për integrimin evropian, për shembull. Ndërsa integrimet tjera cilat janë, domethënë është një parti që lindi si parti interesash dhe si parti pragmatiste dhe kështu shkoi. Edhe kështu shkoi. Kush mendon se mund të jetë president mbas Metës? Nano thon teoritë konspirative. Do të thënë gjithë ajo intervista në Enanos tek Fevziu, ku ai ishte një domethënie. Ku ai shpalosi gjithë simpatinë për Ramën. Mos ndoshta është kjo një punë që bën Nano për të bërë, se ai e ka pasur ëndër edhe para disa viteve të tjera, edhe kur u zgjodh. Mund të jetë Nano presidenti i ardhshëm i Shqipërisë? Po të ishte Nano president, do ishte shumë mirë.
se nana është një qytetar, është një, e do populli. Një, është një politikan se din është ai ka harruar një pjesë e popullit tani. Nuk e mendoj. Kështu, nuk e di. Unë kuptoj se në Majdan dalin burrat. Po s'mund ta kuptoj metën që fshihet pas Majdanit dhe e shtyn tet fundit dalin në Majdan. E madhe kjo. E madhe perla. Edhe një këtë. Edhe njëherë të ta gjën tamam. Unë kuptoj se në Majdan dalin burrat. Po s'mund ta kuptoj metën që fshihet pas Majdanit dhe e shtyn tet fundit dalin në Majdan. E shtim të atë fundit dalin Majdan. Dhe pas Majdanit dhe shtim të atë fundit dalin Majdan. Do me thënë, me nanon president mund t'ishe një gjë e mirë, do me thënë. Nano është, nano është provuar, është një qytetar, është një njëri me, që s'ka bërë kur keq, gjërat këqia, edhe Rama nuk i gjenë do të asë një gjë që t'ketë bërë zulum, do me thënë gjët keqe. Po është një qytetari vërtet, ne kemi nevojë në politikë për qytetari, se pjesa më e madhe e shqiptarëve tani janë edhe banor qyteteve, jo më qytetar. Sepse un kam vënë re vetëm një gjë që të gjithë njerëzit, paktën kur i kthehen kohës së qeverisjes së Nanos, kanë patur një mirëqenie ekonomike të jashtëzakonshme. Dhe kjo është jashtëzakonshme, sa fut. Kemi një ndër jo të varfër. Atëherë ka qenë leku letër, kemi jetuar gjithë. Leku letër ka qenë, nuk ka qenë leku letër. Tek zaferi. Edhe kë sudja. Dhe ka qenë një kohë e art. Po e kemi. Dhe kujtojnë me shumë dashuri atë periudhë. U po del Basha live, është live për një konferencë tipi. Atje duhet ndërpresim, na falni vetëm pak të gjithë, ju lutem, ju lutem. Edhe ne do presim pak për jashtë sepse kolegu Edi Allaçi do vit për të bërë këtë lidhje me kryetarin e opozitës shqiptare. Paloma. Halo. Nuk e dha dorëgjën Lul Basha. Nuk e dha dorëgjën. Frok, si mendove? Do a thash se nuk do të dorëgjë. Ai tha do të luftojmë, ishte i kënaqur me rezultatin. Po. Besoj që Luli gjithmonë bën vrap në vend. Vrap në vend. Kjo është e gjithë tipologjia e Lulit. Vrapon vend, bosh. Vrapon vend. Gjiron bosh me gjiron bosh sigurisht. Mbajeni mend to që ju them. Nëse do vit ballafaqohem me ju si kryeminist për këtë që ju thotë. Do duhet bëjmë edhe një pyetje tjetër në lidhje me këtë çështjen e Bashës. Duhet i ke premtuar diçka Rama sipas vizionit tim që ai ka heshtur dhe mbeti aty. Dhe këtë kompromis kaq të fuqishëm për të shkruar LSI-n. Vetëm për LSI-n thua? E kam bërë këtë vetëm për shkruar LSI-n. Pra, tani un po i drejtohem Frokut dhe është një pyetje e cila është drejt për drejt për Frokun. Iko, Rama i ka bërë thirrje të hapur për të bashkëpunuar. Por ajo është çfarë kushte duhet i ketë vënë ose çfarë premtimi duhet i ketë dhënë më saktë? Premtimi Luli e ka gjetë gjithmonë premtimin. E para premtimi është se në çdo aksion opozitar Luli fiton sa para. E dyta, sinqerisht, nëse opozita dobësohet, varfrohet sipas sepse normal po të mos ish. Se ka, jo në fakt duhet ndalë vetëm pak aty se kur thonë se ti je në opozitë, është shumë e bukur. Sepse mjafton të heshtësh dhe ti merr lekët. Po, pikërisht. Lek për mos folur. Kaq e kam. Ja. Është brenda kësaj pyetjes. Dakor, po prisja opinion. Po më shtova çik dozë. Jo, ju keni gjithë ato, për shembull, Unaza e vogël nuk u shit për protesta Unaza e vogël. Domethën ai është pushtetin përpara. Një vit. Luli nuk u shit, u shit shumë pak. E shet pushtetin përpara. Ndërsa protesta e tuneleve të Kalimashit, që se mbani mend që u bllokua për arsye se për të hequr trau. Taksën po trau. Shit brenda javës. Dhe një ditë në mëngjes ky i jep urdhër demokratëve mos shkonin më në protestë. Mirë, po atë ditë Kunati Lulit kishte marrë një katë të Sheratoni. Sheratoni ishte i të interesuarit për të larguar që janë këta të kastratit. Të janë, si janë thashe theme? Janë të dokumentuara. Po sigurisht, janë fare hapur, demokratët i thonë. Ska dokumente, po janë të hapur. Janë të hapur, do me thënë, ishin njësë... Luli ti pëlqen tjetë në opozitë, ati se fiton më shumë. Shiko, opozita për Lulin është pushtet. Luli nuk është për të parë, Luli është gjithmonë për të dytë. Do me thënë, e tërë... Ishte e di çfarë do të thashë, është bukur një gjë që lexova tash ti. Domethënë, edhe në dorëheqje Luli është prapë dytë, se dorëheq parë Tom Doshi është i parë. Edhe në dorëheqje është i dytë. Në gjithçka është i dytë. Mirë, ska është i dytë. Nëse ti do krahasoje me fruta ose perime, këto politikan, Berishën, Bashën, Metën, Monikën edhe Ramën, me çfarë o perim ose frutë, më thuaj një, si fantazist tënd. Po siko, e vërtet me Luli është marrë shumë, ka bërë krasi me fruta dhe me perime, edhe s'do të më... Po me gjitha të për të respektuar këtë... Pytjen time? Pytjen tuaj.
Mendoj se Berisha është një një tip që e gëlltit edhe frutin më të hidhët. Jo, e kam në këtë kuptim. Është kastravec, është qep, është shalqin, është ku diun karrot. Po luli është shumë i butë dhe i ngjan shumë shalqinit. Shalqinit, po luli. Po Berisha. Berisha duhet të jetë një ar, zhar. Jo, është një boçë pishe. Boçë pishe. Që duhet pritur sa të piqet, derisa të piqet të mashtron gjatë gjithë kohës, orë poqë së poqë. Po, po meta, çfarë perimi mund jetë apo fruti? Meta është një, si më thënë... Domate, jo. Jo, është shumë i butë për qenë domate. Qep. Nuk është një nëndeshëm në fare. Nuk është një nëndeshëm, ha? Ky është një lloj kungulli që kasavarret. Ky kasavarret gjithkohës. Kungull, po. Është më shumë bima e kungullit dhe fruti. Kështu kasavjerse që nga ato kasavjerset. Për Monikën keni çfarë mund të jetë Monika? Monika do të jetë domate. Domate. Monika mund të ishte. Po Rama sa mund të jetë? Rama mund të, si më thënë, një mund të krasosh me qitron. Qitra. Është i hidhët, por dhe i lakmushëm. Dhe i lakmushëm, që me shije, po. Keni parë zgjë akoma. Kush mendon që është analisti më një anshëm në debatet televizive, që duket që është as i qari që është majtas apo djathtas? Po një është, nuk është vetëm një. Kush është? Po të gjithë, janë shumë prej tyre, dhe për këtë vjen shumë keq se marrin anshë prej fillimit, edhe duket sikur janë. E di që flasin më keq dhe më egër se sa një militant partie, edhe kjo është fatkeqësi për mua. Duket sikur kanë futur në gojë kasetën e kryetarit të partisë ose të një militanti, vetë kryetari s'do t'i thoshte ato. Po i thon këta. Mirë, Frok, do ke pyetje për Frokun më ti? Jo, vazhdo, ta kam lënë të stafetën. Mirë, faleminderit shumë. Se do ta mbyllim tashti. Nëse ka një pyetje nga regjia, s'kam. Është duhet ka rënë gongu. Okej. Okay. Të falenderojmë shumë, ishte një intervistë shumë e bukur. Dhe shumë e këndshme, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj në studio. Ishte kënaqësi t'ju kishim afër. Unë nuk dyshoj në sinqeritetin tuaj, por nëse sinqerisht ka qenë e bukur, më vjen mirë. Jo, shumë e bukur vërtet ishte. Shumë e bukur. Më qeta dhe më e bukur e mundshme. Unë ju falenderoj. Se ne kemi shumë zhurmë, po kjo hoqi dorë nga që mërzit, hoqi dorë nga fitë. Ose lotit bësh një pytje, edhe kur pyes përgjigjesh ti, jo i ftuar, i kështu që ç'të bëjmë unë, ta kam lënë ty stafetën, ta bësh ti. Po ti po deshëm edhe mund mos vish emision, nëse ke problem. Sigurisht, s'do vje. Mirë, faleminderit shumë, Frok. Faleminderit juve. Edhe do të takohemi të martën tjetër. Bye bye.